Përshëndetje dashur nxënës. Takohemi sërish sot me lëndën e biologjisë së klasës 11 për të punuar ushtrime gjenetike së bashku, për të njohur me ligjet e Mendelit, për të ripërsëritur edhe një herë konceptet që kemi trajtuar, njëkohësisht dhe për të folur edhe për trashëgiminë e lidhur me gjininë. Pra, çështja që do trajtojmë ne sot së bashku është kryqëzimi provë dhe tiparet e lidhura me gjininë. Siç e shikoni, vetë fondi që un kam gjetur i këtij slideri për të parë sot dhe për të nisur këtë mësim, përmbledh pak a shumë të gjitha konceptet që ne do trajtojmë sot në këtë temë mësimore. Le të fillojmë pa humbur kohë me disa nga çështjet kyçe ose disa nga konceptet kyç që ne do t'i trajtojmë në këtë temë bashk dhe që ndoshta nuk janë disa prej tyre të panjohura për ju, por disa edhe mund të jenë që i jini sot për herë të parë. Le të fillojmë së bashku. Atëre, disa nga konceptet kyç do trajtojmë janë kromozome, kromozome homolog, gjene alele ose tipare dominante, tipare recesive, ligjet e Mendelit e të tjerë. Përpara se ne të trajtojmë dhe të kalojmë tek trashëgimia mendeliane, le të flasim pak për Mendelin dhe le të flasim pak për mënyrën se si ai arriti të hidhte ide mbi gjenetikën. Pra Mendeli ishte një prift i cili kishte pasione të shumta, një prej të cilave ishte edhe studimi i lirë në kopshtin e tij, konkretisht te bima e Bizeles. Dhe është i shquar dhe i famshëm në këtë disiplinë nga e cila kanë marrë dhe emrin pikërisht ligjet e Mendelit. Ne kemi folur më herët për trashëgiminë së bashku dhe për gjenetikën. Dhe kemi thënë gjenetika është ajo disiplinë e biologjisë e cila studion mënyrën se si trashëgohen tiparet tek një individ, pra gjenet, dhe mënyrën se si trashëgohen tiparet. Dhe trashëgimia, kemi thënë ne, është pikërisht mënyra se si ne arrim që të marrim nga paraardhësit tan tiparet e caktuara dhe se si ne ti manifestojmë këto tipare. Pra, e përmlodha në mënyrën më të lehtë mundshme të mbajtur më nga ana juar dhe sigurisht pa diskutim që ju, ndërkohë që unë flas, mund të shikoni dhe tiparet që ti keni trashëguar nga prindërit tuaj dhe mund të thoni, unë kam trashëguar këto tipar nga babi, nga mami, nga gjyshi, nga nëna apo nga gjyshi nga babi apo nga gjyshja nga nëna apo nga gjyshja nga babi. Le të shohim së bashku tashmë se ku konsistonte konkretisht ligjësia që Mendeli ka arritur të zbulojë dhe mbi çfarë ka hedhur ai dritë konkretisht. Pra ai studioi bimën e Bizeles, e cila është një bimë vetplenuese ose ndryshe e quajmë autofekonduese, që arrin të krijojë apo të lërë pasardhës duke u vetplenuar. Ju keni trajtuar plenimin dhe keni thënë që bimët në rrugën toksore janë vetplenuese, por janë edhe bimë që kryqëzohen me anë të këndrave ose të insekteve dhe kryejnë plenimin e kryqëzuar ose pjalmimin e kryqëzuar dhe plenimin në këtë proces. Mirë po, kur janë bimët vetplenuese ose luret vetplenuese, kanë tendencën që të shfaqin të njëjtat tipare, sepse ngjelen në ato format e trashëgimisë aleleve të njëjta të gjenit. Ju kemi thënë më parë që një gjen përbohet nga dy alele dhe praktikisht një gjen i përbërë nga dy alele është në qeliza diploide të një organizmi. Ndërkohë që ne do të shohim sot, duke studiuar tiparet e gjenetikës, se si të qohet dhe një aleli vetëm dhe se si arrin të kombinohen këto së bashku. Pra, Mendeli hodhi dritë mbi linjat e pastra, mbi linjat e heterozigote, hodhi dritë pra pikërisht mbi mënyrën si të qohet tipari, mbi format prindërore, mbi kromozomet homologe, mbi heterokromozomet e të tjerë. Dhe tek bima e Bizeles, Mendeli kreu kryqëzime provë, duke studiuar Bizelet që kishin lulen e kuqe me ato që kishin lulen e bardhë dhe vuri re që në breznin e parë shfaqeshin forma me ngjyrë të kuqe të gjitha lulet. Por në breznin e dytë fillonte që shfaqej midis luleve të kuqe shfaqeshin edhe të bardha. Kjo gjë bëri që Mendeli të kryente studime të shpeshta dhe të vërtetonte teoritë e ngritura prej tij, pra ngrinte hipoteza, formulonte teoritë dhe i testonte ato. Në këtë mënyrë, ne do të kemi parasysh që për bimën e Bizeles Mendeli studioi rreth 7 tipare, pra 7 tiparet e bimës së Bizeles që ju i keni më të shpeshta në tekstet tuaja mësimore dhe në slajdin tonë unë kisha paraqitur në një figurë dy prej tyre, ngjyrën dhe formën, pra e studioj gjatësinë, studioj ngjyrën, studioj formën e mashurkës, studioj ngjyrën e lules e të tjerë. Dhe duke pasur parasysh që ai arriti të vëzhgonte dhe të nxirrte konkluzione,
formuloj edhe ligjestit e ti. Dhe duke qenë se kur kryqëzonte dy forma, të cilat ishin linja të pastra që e quajte prindërore, homozigote dominante dhe homozigote recesive, ai arriti të përfitonte bimët me lule të kuqe, pra në preznin F1. Pra, Mendeli zbatoi dhe në gjenetik, përpara se të hymë në format e zgjidhjes së ushtrimeve, do të shohim se si në gjenetik ne punojmë duke përcaktuar ose duke ndjekur hapat e zgjidhjes së një ushtrimi. Që do të thotë, ne përcaktojmë tiparin, pra marrim në studim një tipar të caktuar, studiojmë gjenotipin e këtij tipari, pra çfarë forme është, dhe përcaktojmë me një shkronjë të caktuar tiparin, e kodojmë dhe tash të quajtur ne bëjmë dhe legjend, në mënyrë tillë që të kemi një gjuhë komunikimi dhe të na kuptoj kush është duke punuar apo lexuar materialin ton. Dhe më pas, arrim të përcaktojmë gjenotipet prindërore, të përcaktojmë gametët, të përcaktojmë nëpërmjet rrjetës penet se si ndodhin kryqëzimet, pra të bëjmë rrjetën penet dhe më pas të nxjerrim përfundimet me anë të gjenotipeve që do kemi pasardhësit apo dhe fenotipeve të tyre. Këto janë disa hapa që ne do të ndjekim në format ushtrimore poshtë. Formulojmë ligjin e parë të Mendelit, i cili njihet ndryshe si trashëgimia e një tipari ose kryqëzimet monohibride mund të hasni nga fjala mono një, pra kryqëzimet që japin pasardhës hibrid dhe për një tipar të caktuar. Pasi në gjenetik mund të studiojmë në tipare, ku në do të përfaqësojë numrin e tipareve që ne marrim në studim. Në rastin tonë, në ligjin e parë ne kemi marrë në studim një tipar. Ligji parë i Mendelit është ligji i mbizotërimit të tiparit në breznin e parë. Çfarë do të thotë që një bim që kam ilustruar edhe në figurë me ngjyrë të kuqe dhe një me ngjyrë të bardhë të lules, kryqëzohen në mënyrë rastësore duke dhënë pasardhës të cilët janë pasardhësit hibrid. Dhe nga kryqëzimi këtyre linjave të pastra na formohen individët të cilët kanë të njëjtin genotip në rastin ton ose që kanë të njëjtën ngjyrën e kuqe. Për të provuar fare thjesht këtë lloj ligjësie që Mendeli formuloi, ju mjafton që të bëni përzierjen e një boje të kuqe me të bardhë dhe shikoni që pigmenti kuq është pigmenti dominues. Pra Mendeli hodhi idenë që ngjyra e kuqe mbizotëron mbi ngjyrën e bardhë dhe pasardhësit ishin me lulën e kuqe. Mirpo ai mbroi hipotezën e vet që ngjyra e bardhë nuk zhduket, por ajo qëndron në një formë që ne quajtëm trajt ose formë recesive në gjenetik. Pra tiparet në gjenetik, janë tiparet dominante dhe tiparet recesive. Bashkimi i alelit dominant me alelin recesiv në jep tiparin heterozigot që është dominant për tiparin që ne marim në studim A e madhe ose A e vogël nëse do t'i kodojmë me shkronjën A. Të gjitha këto që thamë ilustrojmë me një shembull konkretisht për të parë. Unë kam marrë në studim dy lepuj, lepurin me ngjyrë gri dhe lepurin me ngjyrë të bardhë, ku ngjyra gri është dominante ndaj ngjyrës së bardhë. Atyre, shohim me kujdes, prindrit, me P janë shënuar prindrit, me F1, me F janë shënuar filit ose fëmijët, dhe numri 1 tregon breznin e parë. Nëse do ta shohim më poshtë për të studiuar breznin e dytë, shënojmë F2 e kështu me radhë derisa dalim në pemën familjare të studimit të një trungu, të një gjallëse ose organizmit të caktuar që ne marrim në studim. Kryqëzohet lepur i bardhë me lepurin gri. Kujdes, tu nuk jam përcaktuar se kush është femra dhe kush është mashkulli. Prandaj ne thjesht shënojmë prindërit. Nëse do të ishte lepur i bardhë prindi femër në rastin ton, do të kishte një rreth dhe një kryqë të vendosur poshtë që ne kemi cilësuar, pra në biologji cilësohet si shenja përfaqësuese e gjinisë femërore. Ndërsa nëse do të ishte një mashkull lepur i gri, do të kishte rrethin me një shigjet. Duke qenë se nuk janë të përcaktuara gjinit, ne i trajtojmë vetëm prindërit. Në breznin e parë u vure që u formuan 100%, pra nga kryqëzimi i këtyre dy lepujve dolën 100% lepujt gri. Pra jemi tek ligjësia e parë e Mendelit. Nga të dhënat, prindrit janë linja të pastra, pra homozigot. Dhe në rastin tim, unë i kam koduar këto linja të pastra, pra këto tipare, me shkronjën A. A të madhe dhe A të vogël. Tani, shpjegojmë pak atë që unë ju përmunda pak më parë në lidhje me rregullat e shkrimit në gjenetik. Një gjen përbohet nga dy alele. Ndaj, kur ne studiojmë gjenotipin prindëror,
gjithmonë gjeni është me dy alele. Pra, një tipar I caktuar, një gjen I caktuar, kemi thënë në gjenetik, përbëhet nga dy alele. Në rastin tonë, aleli gjeni A e madhe, A, më gjeni që ka tiparin A e madhe, përbëhet pra nga dy alelet që janë të dy alelet zotëruse për ngjyrën gri. Pra, në rastin tonë, është aleli homozigot dominant. Pra, çfarë kuptojmë me homozigot? Homo e njëjtë dhe zigot, zigota është e njëjtë për këtë tipar për të dy alelet. Ndërkohë marrim në studim tiparin homozigot recesiv. Recesiv është tipari I fshehtë në rastin tonë ngjyra e bardhë. Atyre, tipari homozigot recesiv gjeni rastin tonë përfaqësohet nga dy alele recesive. Të dyja këto, a e madhe, a e vogël, janë tipare, ose janë forma genotipike prindërore. Pra, në rastin tonë, lepuri I bardhë ka a e vogël, dhe lepuri I gri ka a e madhe tiparin ose gjenin. Ndërkohë, këto individ, pra, do të formojnë gametët e tyre, pasi ne kemi thënë, zigota është diploide, qelizat e zakonshme të trupit të një gjallëse janë diploide. Mirë po që zigota që ne kemi trajtuar është zanafila e parë e jetës, ose që jep zanafilën një organizmit të krijohet, pasi është veza e plenuar që I nënshtrohet ndryshimeve dhe shumë fishimeve dhe ndryshimeve embrionale për të në organizmin e rritur, normalisht ajo formohet nga bashkimi I dy gametëve. Pra, mbasi ne përcaktojmë gjenotipet prindërore, hapi tjetër që bëjmë është përcaktojmë gametët që do të thotë janë qelizat seksuale. I rikthehem sërish lepujve, në qoftë se lepuri I bardhë do të përfaqësonte femrën dhe lepuri I gri do të përfaqësonte mashkullin, atëherë gameti që do të formonte ose qeliza vezë do të kishte në rastin ton alelin A e vogël. Nëse lepuri I gri do të ishte mashkulli, aleli A e madhe do të ishte gameti mashkullor, spermatozoidi, dhe A e vogël do të ishte veza. Bashkimi I spermatozoidit me vezën do të na japë zigotën ose vezën e plenuar. Shkrirja e kompletit kromozomik të me origjinë në rastin ton, atëror dhe amësor, do të na japi pra pasardhësit në breznin F1 që janë 100% me ngjyrën gri, si është gjenotipi I tyre. Atëherë shohim së bashku. Lepuri me ngjyrën e bardhë jep 100% alelin A. Pra, si rregull, ne thamë që një qelizë seksuale është haploide dhe përmban një nga alelet për një tipar. Për në tipare, numri I aleleve shtohet. Në rastin tonë, duke qenë se tipari është homozigot, zigota është e njëjtë që do të formohet, pavarësisht se cili alel do të jepet, aja e parë apo aja e dytë e vogël. Pra do të thotë që në të dy rastet është I njëjti tipar në ngjyrë e bardhë, shumë e rëndësishme ta theksojmë. Nëse tek tipari a e madhe që është ngjyra gri, jepet prapë 100% aleli A e madhe. Bashkimi këtyre të dyve, pra A e vogël me A e madhe, ne japim pasardhësit që janë 100% heterozigot me gjenotipin A e madhe, A e vogël. Me marrëveshje në gjenetik, pra ekziston një rregull me marrëveshje, që A e madhe vendoset përpara A së vogël duke qenë se është tipari dominant dhe dominon. Secili prej prindërve prodhon gamet 100% ajo që shpjeguam, A e vogël dhe 100% A e madhe, të cilët bashkohen për të formuar zigotën që ka gjenotipin A e madhe A e vogël. Pra, ky lepuri që do na lind pasardhë, sipas ligjit të parë Mendelit, që e kreu studimin e tij ke bima e bizeles dhe na dha lulet roz, këtu lepuri do të jetë me ngjyrë gri dhe do të jetë heterozigot. Pra, jemi në të njëjtën linjë. Ligji I dytë I Mendelit, pra. Ajo që neve përmendëm dhe thamë që I la këto bimë bizele të vetë plenohen pas ja I bërë një kryqëzim të stimuluar ose një kryqëzim që I mori duke përdorur dy bimët e ndryshme të bizeles me tiparin lule dhe pastaj dhe tiparet e tjerë në studim. Ligji I Mendelit është etiketuar ndryshe ose është emërtuar ligji zbërthimit të tipareve.
Pra Mendeli vazhdoi dhe vijoi të mbronte hipotezën e vet që aleli recesiv nuk zhduket, pasi ai vuri re këtë në pasardhë siç e dolën në rastin e bimës së bizeles lule me ngjyrë të bardhë midis luleve të tjera. Dhe në këtë rast Mendeli hodhi hipotezën, pra studioi ose nxori ligjsinë e tij që ky tipar nuk zhduket në breznin fënjish. Por ai ruhet duke u transmetuar në ose trashëguar në pasardhësit, derisa të vi momenti që kapen ose bashkohen dy alelet së bashku, homozigot, për të recesiv, për të formuar pra pikërisht të tiparin në rastin ton. Dhe shohim, kryqëzimi që mori Mendeli në ligjin e dytë, përdori si prinder pasardhësit e breznis, do me thë në rastin ton, fënji. Pra, lepu që ne more me ngjyrë gri në rastin ton pasardhës, i mori si prinder të breznis fëdy. Pra, normalisht, po ta bëjmë pra analogji me familjen ton, janë gjyshërit tan, janë prindrit. Pra, prindrit ishin fëmijët e gjyshërëve tanë, në rastin tonë që ishin babalarët e tyre, dhe prindrit tanë kanë qënë briznia e parë. Normalisht, për të krijuar ne, prindrit kryqëzohen për të na dhënë ne, dhe normalisht, prindrit tanë ishin briznia e parë, pra fëmijët e briznisë së parë, që së da marim pëmën tonë familjarë të studiojmë dhe në tiparin ku jemi vetë. Dhe normalisht, ne jemi pasardhësit e briznisë së dytë, që ne e emërtojmë në gjenetikë me simbolikën F2. Ose breznia F2 nga fjala F fili që kemi thënë. Pra, shërbejnë pasardhësit e breznisë së parë si prindër të breznisë së dytë. Këto individ pra janë heterozigot dhe çdo prind prodhon gametët. Kujdes tani. Zigota e këtyre prindërve ose që këtyre fëmijëve të breznisë F1 që këtu përdoren si prindër, pra janë koduar prindër, përmban dy alelet, A e madhe dhe A e vogël, sepse janë individet heterozigot. Atëre, tashmë zigota nuk është e njëjtë, është e ndryshme. Dhe këto prindër, kur formojnë gametët e tyre, formojnë gamet një e dyta me tiparin dominant dhe një e dyta me tiparin recesiv. Pra, një e dyta ose 50%. Pra, do të thotë, një në dy alele shfaq tiparin dominant dhe një në dy alele do të shfaqë tiparin recesiv. Dhe me qëse prindrit janë të dy heterozigot, kjo probabilitet është i njëjtë për të dy prindrit, pra si shoj me shigjetat, genotipë prindëror, A e madhe, A e vogël, A e madhe, A e vogël, kujdes pa përcaktuar gjininë, femër mashkull, thjesht e kemi marrë në parim prindrit. Pra dhe gametët që formohen janë një dyta e madhe, një dyta e vogël për të dy prindrit. E shohim të shprehur si do të na dalin dhe e shohim njëkohësisht dhe në rastin tonë dhe tek bima e bizelës si kanë vendosur të dyja për të përmbledhur pjesën që trajtuam dhe që përmendëm pak më parë. Prindrit, A e madhe, A e vogël, njëri prind, pra vendosim vertikalisht dhe horizontalisht, kjo tabelë që ne shohim është e njohur si rjeta penet ose PUNNET të shkruajtur në përtekstet tuaja shkollore. Dhe në njërën krah vendosen gjenotipet atërore, në tjetërin vendosen gjenotipet amësore. Si që shohim së bashku, prindrit, këtu në rastin tonë, në secilën prej kuadrateve, qoftë horizontalisht, qoftë vertikalisht, është vendosur nga një alel. Një alel ka tregon në rastin tonë, llojin e gametit që formohen, dhe këto që shohim ne brënda katrorit penet, janë pasardhësit, po këto janë një mundësi e formimit të zigotës. Pra do të thotë, duhet ta shpjegoj këtë gjë, që jo detyrimisht dalin 4 fëmijët, për shumë një çift që lind pasardhës, ka probabilitet që të formojnë, pra nga studimi gjenetik që bëjmë ne, 4 lloj zigotash. Mirë po në rastin tonë, lind një fëmi me një tipar dhe tjetëri mund të ketë po të njëjtin tipar. Do të thotë që probabiliteti pasaj që varet nga disa faktor të tjerë që janë shmanget e ligjësive, bën që të dali për shumë ose të lind gjithmonë ky individ, supozojmë. Atëherë, në rastin tonë, ne duhet të kuptojmë që këto 4 pasardhësi që ne kemi këtu në kuadrat, janë 4 mundësit e krijimit të zigotave për këto alele që janë marrë në shqyrtim. Në rastin tonë, për një tipar të caktuar. Po të ishin 2 tipare, këtu do ishin vendosur 2 shkronjat, njëra pas tjetër, si që të studiojmë edhe më poshtë. Atëre fillojmë dhe bëjmë krijimin e zigotave. Nëse këtu do të kishim mashkullin dhe këtu do të kishim femrën, do të bashkohej kromozom atëror
ose aleli atëror me alelin amësor. Zigota që formohet është a e madhe, genotipi dhe ngjyra gri. Ndërsa a e madhe dhe a e vogël do të formonin individin heterozigot. Kujdes, zotëron tipari a e madhe përmbi tiparin a e vogël dhe pasardhësit janë me ngjyrën gri. Në të njëjtin arsyetim ne mund të vazhdojmë edhe për anë e vogël me anë e madhe dhe kujtoj që me marrveshjen e tham që aja e madhe kalon përpara asë vogël duke qenë se është tipari dominant në rastin tonë dhe ngjyra është gri. Dhe shohim tani atë tiparin që shfaqet në breznin e dytë, që është a e vogël, një alel, dhe aleli tjetër a e vogël, që është a e vogël, a e vogël. Mund të ndodhë që mos u dalë asnjë pasardhës, këtë do të thotë që nuk janë takuar këto alele ose kanë qenë mundësi formimi të zigotave me këto tipare, por sipas ligjësisë, nëse tipari do të arritë të shfaqet që ligji i dytë i Mendelit e ka probabilitet 25%, që do të thotë 1 në 4 pasardhës, ka probabilitet që të dalë me ngjyrën e bardhë. Pra secili prej këtyre pasardhëve të katërt së bashku bën 100%. Dhe secili prej tyre është 1/4 e mundësisë së formimit të zigotës ose 25% rastin ton për 25 për homozigotin dominant, 25 për homozigotin recesiv dhe 50% për heterozigotin. Kjo traj që unë ju paraqita në rastin ton në këtë tabelë ose në këtë të dhënë, ne marrim të dhëna për një raport genotipik dhe për një raport fenotipik. Ne kemi thënë që genotipi është shfaqja shpreha me simbole ose ajo shpreha shkronjore e tiparit në trupin e zgjallës që ne kodojmë tiparit. Ndërsa fenotipi është shfaqja dukshme e një tipari, ajo që shikoni, ai lepri me ngjyrën e bardhë ose ai lepri me ngjyrën gri ose kjo lulja me ngjyrën e kuqe ose kjo lulja me ngjyrën e bardhë. Ky është fenotipi. Genotipi është shpreha që ato mënyra se si është shprehur tipari, pra gjenet që janë të përcaktuara, të kodifikuara. Atëherë, analizojmë raportin genotipik. Pra siç e shohim, gjeni në rastin e parë përbohet nga dy alele të njëjta, a e madhe, a e madhe. Në rastin ton kemi tiparin homozigot dominant në probabilitet 1/4, pra 1 në 4 pasardhës, ne presim të jetë homozigot dominant. Pastaj vim sërisht 1, 2, pavarësisht se janë në ngjyrën gri, nuk është një gri e theksuar, mund të jetë pak me zbet, pra është një alel përbohet nga a e madhe, një alel nga a e vogël, këto individ janë heterozigot. Pra do të thotë që ne presim që nga kryqëzimi i këtyre pasardhësve të mund të dalin përsëri pasardhës që kanë këtë lloj tipari. Dhe që janë me mund të shfaqin ngjyrën e bardhë dhe të qëndrojnë prapë tek ligji i dytë, por mund të takohen këto të dy për një kryqëzim tjetër dhe të na kthejnë sërish në nga e para në format e kryqëzimit që ne studiojmë. Dhe 1/4 ose 1 në 4 individ ose 25% e thënë ndryshe ka shfaqur tiparin ose genotipin a e vogla e vogël. Raporti fenotipik vëzhgojmë pak me kujdes. Unë kam vendosur 3/4 dhe anë e madhe dhe vizë. Çfarë përfaqëson viza? Këtu poshtë. Viza përfaqëson formën alternative të gjenit. Që do të thotë, këtu mund të jetë aja e vogël, aja e madhe siç e kemi, por mund të jetë edhe aja e vogël. Pra, për raportin fenotipik, të tre individët që unë i kam ngjyrosur me ngjyrën gri, janë individët që shfaqin tiparin, pra dominant, dhe janë 3 në 4 fëmijë të etiketuar ndryshe, 3/4 ose 75%. Dhe raporti fenotipik që marrim ne tashmë është i ndryshëm nga raporti genotipik. Pasin qofse në raportin genotipik ne kishim 1 me 2 me 1 ose 25-50-25%, këtu ne kemi 75% me 25%, pasi 3/4 përbën 75% dhe 1/4 përbën 25%, ose 3 me 1, 3 pasardhës me ngjyrë gri, 1 me ngjyrë të bardhë, si që kemi shpjeguar. Pra, gjithë pjesën që neve trajtuam, unë e kam paraqitur, një të gjë mund të themi edhe për bimën e bizeles dhe ngjyrën e lulës së tyre, siç analizuam në rastin e lepurit, ne mund ta shfaqim tek bima e bizeles, kur u shfaq pra pikërisht ngjyra e bardhë, pra lulja me ngjyrë të bardhë dhe 3 me ngjyrë të kuqe, pra 75% fenotip dominant dhe 25% fenotip recesiv në rastin ton. Ushtrim, kryqëzohen bizele të verdha me bizele të gjelbërta. Në fënjë 50% janë bizele të verdha dhe 50% bizele të gjelbërta. Bizelet e verdha në të fënjishit kryqëzohen me njëra tjetrën dhe në F2 shfaqen 40 të verdha dhe 12 të gjelbërta. Përcaktoni genotipin për çdo individ.
E zgjidhim ushtrimin duke marr parasysh tiparet në studim që na janë paraqitur, e verdhë dhe e gjelbër. Në rastin tonë do të kemi parasysh. Ktu nuk është paraqitur kush është forma ajrore dhe kush është forma amësore. Tu thjesht është dhënë tipari dhe në tiparin e kodojmë me prindrit P. Përcaktojmë gjenotipet A e madhe, A e vogël, A e vogël, A e vogël. Në fënjë 50% të pastarësve janë me ngjyrë të verdhë, A e madhe, A e vogël dhe 50% e tyre janë me ngjyrë të gjelbër, A e vogël, A e vogël. Të verdha, kryqëzime të verdha, do të thot A e madhe, A e vogël, A e madhe, A e vogël, na jep F2-shin që janë 20 të verdha dhe 12 të gjelbra. Ku e shohim ne këtë gjë? Shi probabilitet që ne marrim në studim për numrin e pasardhësve që neve na është dhënë nga kjo brezni. Dhe po ta shohim 40 me 12, në total janë 52 individ, për një raportin genotipik dhe raportin fenotipik për të përcaktuar numrin e tyre. Vim të kryqëzimet di hibride nga fjala di 2. Pra do të thotë që studiojmë tashmë më shumë se sa një tipar, imi në dy tipare. Pra, nëse ishi pak të vëmend që pak më sipër unë e përmenda, që kur përcaktojmë gametët ose gjenotipet mund të prindërore, mund të kemi edhe për në tipare. Dhe kur përcaktojmë gametën, ne duhet të shohim tani sa në tipare mund marrim studim. E fillojmë nga forma më e thjeshtë që është pikërisht me dy tipare. Ligji i zbërthimit të tipareve, kryqëzimet dihibride në rastin ton, lidhen pikërisht me ligjin e zbërthimit të pavarur të tipareve. Do të thotë që është trashëgimia e njëkohshme e tipareve ose zbërthimi i tyre. Kryqëzojnë linja pastra bizele të verdha, kokër të lëmuara, pra janë marrë dy tipare. Në rastin ton, tipari ngjyrë dhe tipari e lëmuar ose e rrëdhosur, pra e lëkurës të kokrës së bizeles. Dhe kushti që kemi trajtuar është linja të pastra. Do të thotë që për të dy tipare që marrim në studim janë homozigote. Tani dominante, recesive do të studiojmë pak më poshtë. Me bizelet e gjelbër të kokrës rrëdhosur, në fënjë 100% e bizeleve u vure që ishin të verdha dhe të lëmuara. Atëherë çfarë kuptojmë nga kjo gjë së bashku, mbi bazën asaj që trajtuam deri tani? Ne kuptojmë që tipari ngjyrë verdhë dhe tipari kokrë lëmuar janë dominant ndaj tiparit ngjyrë gjelbër dhe kokër e rrudhosur. Individet e fënjishit kryqëzohen me njëri tjetrin. Përcaktojmë së bashku tashmë genotipin e pasardhësve. Cili do të ishte raporti fenotipik i individëve në F2? Pra po të shohim së bashku ku do jam dalur. Raport genotipik, raport fenotipik ishin disa koncepte shumë të rëndësishme që Mendel hodhi në dritën e gjenetikës ose në studimin e gjenetikës dhe që e pasuroi këtë disiplinë me njohuri dhe koncepte të reja shkencore. Zgjidhje. Të verdha, të lëmuara, e gjelbër, e rrudhosur, gjenotipet prindërore, në rastin ton janë fenotipet prindërore, se shpreha me fjalët e tiparit. Përcaktojmë gjenotipin tashmë sepse nga fenotipi ne mund të përcaktojmë gjenotipin dhe anasetet, por duke qenë se ne thamë ishin linja të pastra me fjalë më sipër dhe pasardhësit dolën me ngjyrë të verdhë të lëmuar, automatikisht e verdha e lëmuara janë dominant dhe ne i shkruajmë vini re me dy shkronja të mëdha tiparin e parë ngjyrë verdhë, me dy shkronja të mëdha tiparin e dytë kokrë e lëmuar. Kujdes, do bëjmë legjendën. Shënojmë me A të madhe tiparin kokrë e verdhë. Shënojmë me B të madhe tiparin e lëmuar, pra për formën e kokrës. Dhe shënojmë me A të vogël tiparin ngjyrë gjelbër, me B të vogël tiparin kokrë e rrudhosur. Pse e bëra këtë lloj sqarimi? Legjenda është shumë e rëndësishme kur ne përdorim tiparin. Pasi na jep të dhëna që ne dim ta përdorim tiparin dominant dhe tiparin recesiv. Atëherë, gametët që do të shikojmë, kemi dy gjene në studim, pra nga një që morëm ligjin e parë, tashmë kemi dy tipare. Dhe gametët që do të formohen në rastin ton është tipari ose gjenotipi, njëri gjen, A e madhe, trashëgon ose jep në gametët 100% alelin A e madhe. Ndërsa B e madhe, jep 100% B e madhe. Në dyja rastet, si këdo bët marrim ne në studim, është i njëjti tipar që trashëgohet, pra tipari dominant. E njëjti arsyetim ndodh edhe për individin tjetër. Kujdes. Gametët përbëhen nga një, janë haploid dhe për një tipar përmban një nga alele. Tashmë për në tipare në alele, në aleli jon tani janë dy tipare, A-ja dhe B-ja. Dhe gjithmonë në ndjekim rendin
që kemi përdorë në genotipet atërore. Nëse ne ndryshojmë rendin, kemi shfaqen mutacionet. Atëre, këto dy gamet do të bashkohen së bashku për të formuar genotipin, do më thënë të pasardhësve ose të fëmijëve, të breznisë të parë në rastin tonë. Atëre, studiojmë së bashku, si që shojmë, ka dalë 100% individet heterozigot. Nëse në ligjën e parë ne studuam një tipar, dhe do në 100% heterozigot për një tipar të caktuar, a e madha e vogël, tu kemi marrë dy tipare, mos bëni gabim, kujdes në një detaj shumë të vogël. Renditja e tipareve nuk bëhet a e madhe, bë e madhe, a e vogël, bë e vogël. Ndryshon komplet rendi. Alelet për tiparin e caktuar genetikisht renditen njëri pas tjetrit në çift për dy tiparet. Për shembull, a-ja e madhe do të bashkohet me anë e vogël do formoj a e madhe e vogël. B-ja e madhe do bashkohet me b-n e vogël do formoj b e madhe b e vogël. Pra vendosen njëri pas tjetrit sepse janë dy gjene që përbëhen nga dy alele që janë përgjegjëse për të njëjtin tipar, pavarësisht formës formës dominante apo recesive. Prindrit janë a e madhe a e vogël, tani do studiojmë kryqëzimin e këtyre dy ose e këtyre pasardhëve që janë 100% diheterozigot. Në rastin ton, ose dihibrid, mund të shikon, mund të hani dhe dihibrid, ose diheterozigot, për dy tipare, dia gjithmonë përfaqëson dy. Prindrit, a e madhe, a e vogël, b e madhe, b e vogël, a e madhe, a e vogël, b e madhe, b e vogël. Pra pasardhët e fëmijëshit tashmë janë prindër për breznin F2. Përcaktojmë gametët, hapat që trajtojmë gjithmonë në genetik, masi përcaktohet genotipi, përcaktohen gametët. Atëre, gametët që formohen janë 1/4 a e madhe, b e madhe, siç e shohim 1 me 1. 1/4 a e madhe, b e vogël, pra a-ja e madhe lidhet me b-n e vogël kur formohen gametët. 1/4 a e vogël, b e madhe, pra a e vogël, b e madhe. 1/4 a e vogël, b e vogël, pra 4 mundësitë e formimit të gameteve dhe me n tipare formohen n gamet në rastin tonë në numër. E njëta gjë dhe për prindin tonë, po të ndajmë është 25%, 25%, 25%, 25%, se cili për e tyre probabilitet. Pra do të thotë, ngjyre verdh, kokre lëmuar, kamar alelin, ngjyre verdh, kokre rudhosur, ngjyre gjelbër, kokre lëmuar, dhe ngjyre gjelbër, kokre rudhosur. Pra, gametët që na formohen, shohim, rjetën penet në rastin tonë për këto tipare, pra kemi vendosur alele që ne morëm, ju mund të vendosni po të doni edhe 1/4 probabilitetin që ato u krijuan, por gjithsesi janë kur ju keni arritur që të keni një urit që ndryshme në gjenetikë dhe të keni fituar shprehi rreth përdorimit. Atëherë shohim së bashku A e madhe, B e madhe, me A e madhe, B e madhe formon gjenotipin dihomozigot dominant. A e madhe, A e madhe, B e madhe, B e madhe. A e madhe, B e madhe, me A e madhe, B e vogël. Formon individin homozigot dominant për të dy alelet në rastin tonë, për tiparin ngjyre verdhë në rastin tonë, dhe heterozigot për tiparin e dytë. A e madhe, B e madhe, me A e vogël, B e madhe. Na formon individin me gjenotip A e madhe, A e vogël, B e madhe, pra heterozigot, për shkak sepse ky individ ka anë e vogël që përcakton alele recesiv. Dhe në dhënka, individin në të njëjtin arsyetim, ne vijojmë. Dhe shojmë tashmë në shfaqur dhe homozigoti recesiv, në rastin tonë di homozigot, që është individi me genotipin a e vogël, b e vogël, b e vogël, për të dy tiparet dhe kokër e me ngjyrë të gjelbërt dhe e rudhosur. Shohim pak me kujdes, gjithë zona që unë kam paraqitur me ngjyrë të verdhë, sepse i kam koduar me ngjyra për të bërë analizën, në njëjtën analizë që unë bëra për alelin për tiparin e parë, mund ta bëni edhe për të gjithë të tjerët format gametike që janë paraqitur. Shohim me kujdes, unë kam trajtuar raport gjenotipik dhe raport fenotipik. Dhe po të shohim me kujdes, tiparet që unë kam bërë me ngjyrën e verdhë janë ato që kanë të gjithë një nga alelet zotëruese, pra dominante. Për të dy tiparet. Dhe vini re me kujdes si e kam pasqyruar. A e madhe viz, b e madhe viz. Pse e kam pasqyruar? Sepse viza përfaqëson formën alternative të gjenit në rastin tonë, që është aleli. Pra, është aleli ose dominant ose recesiv. Cilat genotipe përfshihen në këtë lloj fenotipi? Pra,
një gjë është e sigurt. Kemi tiparin dominant e verdhë dhe e lëmuar. E analizojmë. Ja ku kemi të dy bashkë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 individ kanë po të shohim me kujdes. Ai madhe, ai madhe, bëj madhe, bëj madhe. Ai madhe, ai madhe, bëj madhe, bëj vogël. Ai madhe, ai vogël, bëj madhe, bëj madhe. Ai madhe, ai vogël, bëj madhe, bëj vogël. Pra, kanë domosdoshmërisht një nga alelet dominant në të dy tipare dhe këta individ grupohen bashkë. Pra nëse do studiojmë kokrat e bizeles, do të shohim me ngjyrë të verdhë dhe me kokër të lëmuar. Ja ku kemi sërish, a e madha e madhe, bëj e madhe, bëj e vogël, a e madha e vogël, bëj e madhe, bëj e madha, a e madha e vogël, bëj e madhe, bëj e vogël, a e madhe, a e vogël, bëj e madhe, bëj e vogël, dhe a e vogël, bëj e madhe, bëj e madhe. Vim në tiparin tjetër. Në raportin fenon 3-16 të individve, pra këta përbëjnë 9-16, pra 9 nga 16 individ, ne i presim kështu. Tani 3-16 kanë dalë me kokrën, ngjyrën e kokrës së verdhë dhe të rudhosur. Si e studiojmë këtë gjë, cilët janë këta individ, cili është gjenotipi këtyre individve, po ta shikoni me vëmendje, unë kam lënë mbas asë madhe që është përgjegjëse për tiparin dominant hapësirë, që përfaqëson formën alternative të gjenit, pra në këtë vizë mund të jetë ose a e madhe, ose a e vogël. Në rastin tonë, kur lihet hapësirë, tregon që aleli tjetër është recesiv ose dominant. Dhe ja ku janë këto individ në rastin tonë. A e madhe, a e vogël, që kanë ndjes, a e madhe, a e vogël, bëj vogël, bëj vogël, ja ku kemish, me ngjyrën e kaltër të skeduluar në këtë tabel, individi dytë me gjenotipin a e madhe, bëj vogël, dhe individi tretë me gjenotipin a e vogël, bëj vogël, bëj vogël. Pra do të thotë që ne pas kemi një individ që ka këtë gjenotip dhe tjetra, a e vogël, bëj madhe, bëj vogël, a e vogël, bëj madhe, bëj madhe, a e vogël, bëj madhe, bëj vogël. Pra forma e parë është përgjegjëse për ngjyrën e gjelbër dhe e dyta është për kokrën e lëmuar dhe individi tjetër që është homozigot në rastin ton recesiv për të dy tiparet. Tiparet mund të shqyrtohen edhe të pavarura. Për shembull, këto dy tipare që ne kishim, mund të merret tipari i parë, a e madhe e vogël, jemi te ligjësia e Mendelit, në dalin individët 3-4 me 1-4 dominant me recesiv, dhe tipari i dytë, që në dalin individët 3-4 me tiparin dominant dhe 1-4 me tiparin recesiv në rastin tonë. Për këtu jemi për form, për tiparin forme kokrës, këtu jemi për tiparin ngjyrë e kokrës. Arsyetojmë së bashku, si pas rastet që kishim më sipër, po tashmë me probabilitet, kur ne i marrim pavarura, gjej mundësinë e shprejes së dy tipareve një herësh. Mundësia që individi të ketë tiparin e parë dominant A viz është 3-4. Mundësia që individi të ketë tiparin dominant B viz është prapë 3-4, se e pam në të dy tabelat që neve studiuam. Mundësia që individi të ketë tiparin e parë recesiv është a e vogël, barres me 1-4. Mundësia që individi të ketë tiparin e dytë recesiv është b e vogël, barres me 1-4. Mundësia që individi të ketë dy tipare dominante, a e madhe viz, b e madhe viz, është 3-4 e 3-4, barres me 9-16. Dhe mundësia që individi të ketë tiparin e parë recesiv e dytin dominant, është a e vogël, b e madhe viz, 1-4 e 3-4, barres me 3-16. Mundësia që individi të ketë tiparin e parë dominante, të dytë recesiv, është a e madhe viz, b e vogël, viz në rastin tonë, dhe 3-4 dhe 1-4 bën 3-16. Mundësia që individit ketë dy tiparet recesive, a e vogël, bë e vogël, bë e vogël, është 1-4 dhe 1-4 barës me 16. Pra po ta shohim në arritëm të njëti rezultat. Pra 1-16 që e morëm individin di homozigot recesiv për dy tiparet, 3-16 që morëm individin dominant për një tipare recesiv për tiparen tjetër, pra 3-16 individin që e morëm dominant për njërin tipar dhe recesiv për tiparin tjetër, pra i dyti dominant i parë recesiv në rastin tonë, dhe 9-16 individet që janë dominant për të dy tiparet. Një koncept tjetër që do trajtojmë së bashku sot, janë gjenet e lidhura që shkojnë së bashku gjatë mejozës, kur kemi folur për mejozën, kemi prekur pak gjenet e lidhura dhe kemi trajtuar. Gjenet ose alelet që ndodhen në të njëjtin kromozom gjatë mejozës quhen të lidhura zinxhir ose të grupuara.
Nëse në një kromozom transferohet në gamet ashtu si që është trashëguar nga brezi para ardhës, me gjithë paketën e gjeneve, gjenet e ti do të përmbajnë pikërisht një blok tiparesh nga njëri prind dhe në këtë rast në themi që janë të lidhura. Shembull është dhënë gjenotipi një gjallëse A e madhe e vogël, B e madhe e B e vogël. Për cilin nga rastet e mposhtme është i vlefshëm ky gjenotip. Pra, vendoset në këtë formë. A e vogël, A e madhe, përmbi njëra tjetër në këtë trajt që neve kemi paraqitur. Zgjidhje. Gjallesa me gjenotip. A e madhe e vogël, B e madhe, B e vogël. Formon 4 tipe gametësh. A e madhe, B e madhe, A e madhe, B e vogël, A e vogël, B e madhe dhe A e vogël, A e vogël. Pra, sepse trajtuam të që një individ dihet heterozigot, shfaqte 4 forma alternative gametike. Në rastin e parë, gjenet janë të lidhura dhe gametet formohen në përqindje të barabartë, pra jemi ndryshe nga pjesa që ne do të, në gjenet e lidhura do flasim ndryshe nga rasti që ne trajtuam dhe që jemi duke shpjeguar aktualisht. Në rastin e dytë dhe të tretë, gjenet janë të lidhura, formohen dy tipe gametësh, pra do të thotë, të dy tipet e gametëve kanë karakteristikë pasi renditja e gjeneve është e njëjtë me renditjen e gjeneve në kromozomet prindërore. Këto gamet janë gamet prindërorë dhe formohen në përqindje të lartë. Gamet të formuar si rezultat i kryqëkëmbimit quhen gamet rekombinant dhe janë në numër në pakicë, siç e kemi paraqitur edhe në tabelën që kam parasysh që është edhe në tekstet tuaja shkollore e parashtruarja ku i kemi që nga hapi i parë ndodh crossing overi, që kemi thënë gjatë mejozës, gjatë kryqëkëmbimit dhe këtu jemi në një mejozë që ka crossing over. Ne kemi thënë në profazën e parë, jemi duke bërë një paralelizëm për të shpjeguar dhe gjenin e lidhur në rastin ton. Gjenotipit prindërore, a e madhe, bë e madhe, bë e madhe, homozigotot në rastin ton për dy tiparet, a e vogël, bë e vogël, bë e vogël dhe vendose apo pozicionimi gjeneve tyre në kromozom. Kjazma, ose në rastin ton crossing over i ku është duke ndodhur. Shkëmbimi pjesëve, siç e shikoni, kromozomi me ngjyrën e kuqe ka marrë një pjesë me ngjyrë të errët dhe kromozomi me ngjyrën e errët ka një pjesë me ngjyrë të kuqe që të bëjë dallueshme që kanë shkëmbyer pjesë prindrit gjatë, domethënë format kur janë krijuar. Dhe në pasardhës te i çojmë individin A e madhe, B e madhe që është si njëri prind, formohen gametët A e madhe, B e vogël që është si prindi tjetër, A e madhe, B e vogël që ka gërshetimin e as madhe me B së vogël dhe A e vogël, B e madhe që ka gërshetimin e as së vogël me B në vogël që formohen 4 tipet e gametëve në rastin tonë. Kryqëzohet A e madhe, A e vogël, B e madhe, B e vogël, me A e vogël, A e vogël, B e vogël, B e vogël. Në fënia në rritu këto rezultate. 420 individ, A e madhe viz, B e vogël, B e vogël, pra dominant për tiparën e parë, recesiv për tiparën e dytë. 430 individ, A e vogël, A e vogël, B e madhe viz. 70 individ, A e madhe, A e vogël, B e madhe, B e vogël, pra dihet heterozigot. Dhe 80 individ, si njëri prej prindërve, A e vogël, A e vogël, B e vogël, B e vogël. Përcaktoni gjenotipin për çdo individ, cila është largësia dhe renditja e gjeneve në formatet prindërore. Ne hartojmë rritën penet, por vëmë rrit diçka. Tek pasardhësit vëmë rrit një grup individësh me shumicë që janë formuar si rezultat e gametëve prindëror A e madhe, B e vogël dhe A e vogël, B e madhe. Pra në tabelën më parë që ne trajtuam, pam që ku ndodhte ky kryqëkëmbimi, shkëmbeheshin pjesë. Dhe po ta shohim, kanë marrë të dy këto gametet prindëror që janë përgjegjës për formimin e gjenotipit. Në rastin ton A e madhe, B e vogël. Ja ku kemi këtu A e madhe, B e vogël. Dhe A e vogël, B e madhe. Ja ku kemi sërish, A e vogël, B e madhe. Shohim pak me kujdes sa i lartë është numri këtyre individëve. Pra janë 420 me 430. Pëthuajse janë në përqindje të barabartë. Shumë e vogël përqindja. Pra në rastin ton kemi trashëguar se kemi të hequar gjenet e lidhur për njërin nga tiparet. Në rastin ton ka shkuar homozigot recesiv për tiparën e dytë, homozigot recesiv për tiparën e parë në përqindje të lartë janë krijuar pasardhësit. Pra ne presim që të ngjajmë për një tipar nga njëri prind dhe nga tjetri. Një grup pasardhësh me pakicë formuar nga gametët rekombinant A e vogël, B e vogël dhe A e madhe, B e madhe. Largësia e gjeneve është një koncept që ne trajtojmë në gjenetikë që ndryshe mund të hasni shpeshti ose përqindja rekombinanteve do ta përcaktojmë ne sa larg janë, sepse është një gjitje e largësia që përcaktohet në art gjenetike, do ta bëjmë në ordë në vijim bashk, dhe është një gjitje përqindja për të përcaktuar ne ose formula e përqindjes së shpeshtisë, që thash pak më parë, që përcakton pikërisht këtë vendosje. Dhe ne kur duhem përcaktojmë përqindjen
marrim gjithmonë individët 80 plus 70 në rastin ton, përmbi numrin total. Pra kush janë këto individ? Janë këto individët që janë këtu, si forma prindërore, a e vogël, a e vogël, bë e vogël, bë e vogël, dhe a e madhe, a e vogël, bë e madhe, bë e vogël. Për përcaktuar përqindjen se si ka qenë vendodhja e atyre gjeneve në kromozom. Pra përqindja, gjetjen nëse frekuenca ose shpeshtia, përqindja individëve rekombinant është e barabartë me numrin e këtyre individëve për mbi totalen. Kur duhet të gjejmë vetëm njërin, gjejmë 80 për shembull për mbi sa del totali. 420, 430, 70, 80 i mbledhin dhe nxjerrim shifrën dhe ajo del përqindja. Renditja e gjeneve do të paraqitej pra si në figurë. A e madhe bë e vogël dhe a e vogël bë e madhe. Një koncept që do të trajtojmë neve sot është trashëgimia e lidhur me gjininë ose me X. Ju e keni studiuar që kromozomi X është me përmasa më të mëdha sa kromozomi Y. Dhe për rrjedhoj, në kromozomin X ndodhen vendosura më shumë gjene. Të gjitha ato gjene që mund trashëgohen me X, pra është trashëgimia e trashëguar me gjininë. Në rastin tonë dhe shumica ka një sër tipare që trashëgohen, siç është domethënë gjeni përgjegjës që mund të shkaktojë hemofilin, që është një defekt gjenetik në rastin ton, apo që mund të shkaktojë daltonizmin e tjera, pra gjeni që është përgjegjës për normalitetin e këtyre tipareve ndodhet pikërisht në këtë kromozom. Pra, një femër dhe një mashkull kanë në qelizat e tyre normale, diploide, burimore në rastin ton, ose dhe ato në kariotipin e tyre, kromozomin përkatësisht femra XX dhe mashkulli XY. Kujdes, femrat përfaqësohen gjithmonë nga trajta homozigote XX. Studimi i këtyre tipareve merret në ato tipa organizmash që kanë sistemin XY ose XX të trashëgimisë së tyre, sepse ka disa sisteme të trashëgimisë tek gjallësat. Mi po ne po ndalemi konkretisht tek njeriu. Dhe për të përcaktuar një femër, gjithmonë kemi gjenotipin XX, do të thotë që një femër e shëndetshme paraqitet në tri forma të paraqitjes së trajtës së saj. Në trajt homozigote dominante kur duhet studiojmë një tipar, në trajt heterozigote, tipar dominant dhe recesiv dhe në trajt recesive. Në rastin ton duhet marrim në studim pikërisht një tipar të saktuar që trashëgohet me X, do ta shohim edhe bashkë, siç është rasti i sëmundjes së hemofilis apo dhe sëmundjes së daltonizmit më poshtë. Por, në lidhje me meshkujt janë më të prekur ndaj sëmundjes së hemofilis, për shëmull, ose të daltonizmit. Sëmundja e daltonizmit ju e njini dhe gjithë që është verbëria ndaj ngjyrave, ndërsa hemofilia është më pikëse së gjakut dhe rrjedhjes së gjakut në mënyrë të vazhdueshme që janë trashgushme me X dhe trashëgohen brez pas brezi, sa po këto alele që përmbajnë këtë tipar, do me thënë, shfaqen të individët. Kështu që prevalenca për të prekur meshkujt nga sëmundje trashëgohen me X është me lartë, për shkak sepse, krasur me femrat gjithmonë, për shkak sepse kanë një X dhe të vetëm një X që e kanë, ato e kanë ose të shëndetshëm, ose të sëmur në rastin tonë. E analizojmë, të femrat, kromozomi X ka homologun e vetë. Shfaqet tipari dominant dhe në gjenotipin homozigot dominant, për shumë dhe kemi kodu me atë madhe, X a e madhe, dhe në gjenotipin heterozigot, X a e madhe, X a e vogël, dhe tipar recesiv, X a e vogël, X a e vogël. Pra në të tri format gjenotipike. Ndërsa tek meshkujt shfaqet vetëm në dy forma, X a e madhe, Y, ose X a e vogël, Y. Pra, ose janë meshkujt të shëndetshëm për shumë për daltonizmin, ose janë meshkujt të sëmur për mos dallimin e ngjyrës ose hemofilin. Lind pyetja, nga kush mund ta trashëgoj një mashkull një sëmundje që mbartet me X? Pa diskutim që trashëgon gjithmonë nga nëna. Nëna vet mund të ketë tipare normal të shëndetshëm, por ndodh që takohet e ka në trajtën për shembull X a e madhe X a e vogël dhe të takohet ky X pasi meshkujt Y-in e marrin gjithmonë nga babai i tyre. Dhe përjedhoj nëse një djalë pasardhës i dy prindërve ka një sëmundje që lidhet me X, ato e ka trashëguar nga nëna dhe nëna e ka pasur në trajtër recesive, pra të fshehtë. Pra ka pasur tipar normal, por është shfaqur ky tipar. E studiojmë me një rast. Hemofilia dhe daltonizmi janë dy tipare recesive që lidhen me të trashëgueshme me seksin, pra i trashëgohen me seksin. Një grua dhe një burr normal për daltonizmin kanë një djalë me daltonizëm. Pra, këta të dy kanë shikimi normal,
shikojnë një dalojnë të gjitha ngjyrat, ngjyrën e kuqe, dhe gjelbër dhe blun. Baba I burrit është me daltonizëm. A mund të themi që djali e ka trashëguar daltonizmin nga gjyshi nga babai? Argumentojmë përgjigjen. Si tham? Pra, babai ka gjenotipin XY. Nëna ka gjenotipin XX. Dhe kur japin gametët, babai formon gametët 1 2 X, 1 2 Y. Nërsa nëna formon gametën 100% X. Që të dalë djalë ose mashkull me gjenotipin XY, në rastin konkret gjenotipi mashkullor, pa diskutim që Y-n e merr nga babai dhe X-n e merr nga nëna. Dhe në qoftë se babai I tij ka marrë Y-n nga babai I vet për të përcaktuar gjininë mashkullore, pra me këtë gjenotip XY, atëherë do të thotë që përjashtohet mundësia që të jetë nga nëna e babait, sepse nga nëna babai ka marrë, domethënë X-in e shëndetshëm, por përjashtohet mundësia që të jetë edhe nga babai I tij, sepse ne thamë që daltonizmi është një sëmundje që trashëgohet me X. Pra gruaja ka gjenotipin X dhe e madhe, X vizë, nuk e dim si e ka, ajo ka shikim normal. Thamë që kjo viza përfaqëson ose tiparin dominant ose tiparin recesiv. Duke qenë se X I parë është shëndetshëm, atëherë do të thotë që është tipari heterozigot. Burri ka gjenotipin X dhe e madhe Y. Pasardhësi është me gjenotip X dhe e vogël Y. Në rastin ton, pra ky X I nënës del që është përgjegjës për daltonizmin që ne nuk e dim dhe zbulohet në këtë mënyrë gjenotipi I nënës I cili është recesiv. E ilustrojmë këtë që thamë me tabelën, pavarësisht se unë e shpjegova, pra gametët X dhe e madhe dhe X viz, gametët e mashkullt X dhe e madhe Y. Ndërtojmë rrjetën pene dhe shohim X dhe e madhe, X dhe e madhe femër me shikim normal, X dhe e madhe, X dhe e vogël femër si gjenotipi amësor, por me shikim normal, Y, X dhe e madhe, X dhe e madhe Y mashkull me shikim normal, pra djalë me shikim normal, X dhe e vogël Y, kemi në rastin ton mashkull me shikimin daltonik ose me sëmundjen e daltonizmit. Vëremi kujdes, si për kemi shkruar gjenotipet, gametet e gjenotipit së të femrës dhe poshtë të mashkullit në rastin ton. Kujdes, ka një kleç këtë vogël në këtë situatë. Juve mund të kërkohet përcaktimi përqindjes së meshkujve të sëmur me daltonizëm. Kujdes, meshkujt janë 2. Dhe 1 në 2 meshkuj është I sëmur. Pra do të thotë 50% e meshkujve. Femrat janë 100% të shëndetshme për shfaqjen fenotipike, çfarë do të thotë që të dy femrat kanë shikimin e shëndetshëm, kanë shikim normal. Në qoftë se ne do të mund të trajtojmë gjenotipin, I bie 50% e femrave janë heterozigote. 50% e femrave janë të shëndetshme, pra 1 në 2 femra. Nëse do trajtojmë të gjithë fëmijët, na kërkohet përqindja e fëmijëve daltonik pa përcaktuar gjininë, kemi 1 në 4 pasardhës shfaqin tiparin për daltonizmi që do të thotë, 25% e pasardhësve, kujdes. Çifti mund të lindë vetë vajza, mund të mos lindë femër meshkuj. Ose anasjelltas, mund të lindë gjithmonë meshkuj me shikimi normal, ose meshkuj daltonik, sepse ky është një probabilitet në një shtatzani. Pra që ne analizojmë llojin e formimit të zigotës kur takohen këto gamet që janë ndarë këto gjenet e këtyre aleleve. Studiojmë edhe një rast tjetër. Në një familje ëma është normale për hemofilin, babai dhe gjyshi nga ana e babait janë me hemofili. Çifti ka një vajzë me hemofili. Hemofilia është sëmundje recesive e trashëguar me seksin. Sa është mundësia që ëma të jetë mbartëse? Gjenotipi I mamit X e madhe X me formë alternative që nuk e dim do e zbulojmë. Gjenotipi I babait X e vogël Y. Gjenotipi I gjyshit nga ana e babait X e vogël Y. Gjenotipi I vajzës X e vogël X e vogël. Këto janë kushte që në janë dhënë nga kërkesa, thot babai dhe gjyshi nga ana e babait janë me hemofili. Kështu që rrjedhimisht baba edhe gjyshi do të jenë me hemofili. Dhe të thot, e ëma është normale për hemofilin. Mirë po kërkesa thot, çifti ka një vajzë me hemofili. Atë do të thot që kjo forma alternative e nënës, pra e mamit vajzës, është një formë që është mbartëse e tiparit të hemofilisë, pra është një formë alternative. Dhe ndodhë që u bashkuan dy alelet, X-i me që mbartë tiparin jo normal në rastin tonë që shfaqe hemofilin, me X-in e babajt që kanë hemofilin si të doli femër. Pra, në rastin tonë, vajza shfaqe hemofilin. Pra, ka një X të marrë nga jati, ndërsa tjetëri nga nëna. Pra, e ëma është 100% heterozigote në gjenotipin e saj. E pareqesim në rritën penet dhe analizojmë. Sa fëmi janë të prekur me hemofili, po dalë jashtë kushtit të kërkesës?
janë 50% e fëmijëve të prekur me hemofili përkatësisht, një vajzë dhe një djalë që janë 2 nga 4 fëmijët e çiftit. Kujdes. Sa femra janë të prekura me hemofili? 1 nga 2 vajzat ose femrat, që i bie 50%. Sa meshkuj? 1 nga 2, që i bie prap 50%. Kujdes. Sepse shpesh ngatrohen duke u ndalur ke karakteristikat. Nëna normale për hemofilin dhe me flokë të drejta kemi marrë 2 tipare në studim. Por babai sa është me hemofili dhe me flokë kaçurrela. Martohet me një burr normal për hemofili dhe me flokë kaçurrela. Babai i bashkëshortit ose i këtij mashkulli është me hemofili dhe me flokë të drejta. Sa është mundësia të kenë një ideal me hemofili dhe flokë të drejta? Hemofilia është i paraqesimi i trashëgueshëm me seksin, flokët e drejta janë dominante ndaj flokëve kaçurrela që në rastin ton janë tipar autosomik në shqyrtim. Të dhënat. Flokët e drejtë tipar dominant, a e madhe vizë sepse nuk din formën alternative. Flokët kaçurrel recesiv, a e vogël, a e vogël. Genotipi i gruas është X a e madhe, X alternativ, a e madhe, a e vogël, X a e madhe, X vizë është një tipar. A e madhe, a e vogël është për tiparin pra flokë, që në rastin tonë është forma e flokut. Genotipi i babait është X a e vogël, Y, a e vogël, a e vogël. Genotipi i burrit në rastin tonë, kjo është i babait të gruas, kjo është e burrit, x e madhe, y e vogla e vogla, dhe genotipi i babit të burrit, ose bashortit, është x e vogla, y, a e madhe, a e vogla. Për më kryqëzimet rastësore në rastin ton, këtu i kemi marë të dyat pavara, por ju më t'i bëni edhe në rastin tjetër të veçanta, si që janë format, genotipi prinderor për një tipar, genotipi prinderor për një tipar tjetër, dhe tiparet se si janë shprehur, pra është vendosur forma prinderore këtu, alelet në të dy rastet, dhe janë formuar gjenotipe. Pastaj me shpërndarje probabilitare, kemi nxjerrë që 1/8 është probabiliteti për dalë djalë me hemofili dhe me flokë të drejta. Për të parë, se sa e kuptuam këtë mësim që është pak i ngjeshur në koncepte dhe në njohuri, ne do duhet që rikthehemi disa herë ta ndjekim, dhe të shohim se sa është kapur dhe është kuptuar si koncept, unë ju jap një detyrë cilën mund të punoni me shokët tuaj, me mësuesën tuaj në klasë, ose dhe vetë pavarur, mund t'i riktheheni disa herë shpjegimit për ta parë, kryqëzohen lepuj me qime, lepuj gri me qime të butë, pra kujdes kemi dy tipare, ngjyra dhe qimja, është trashëgimja me dy tipare, me lepuj të bardhë dhe qime të ashpër. Në fënjë shfaqen 4 fenotipe të ndryshme. Individët qime gri, gri me qime të ashpër të fënjishit, kryqëzohen me njëri tjetrin dhe në F2 shfaqet edhe një grup i vogël i bardhë dhe qime butë. Përcaktoni gjenotipin për çdo individ. Pra ju janë dhënë pas arsit, do gjeni gjenotipet prindërore, pastaj nga gjenotipet prindërore edhe format e gjenotipeve të fëmijëve në rastin tonë të breznisë përkatëse. Unë ju falenderoj shumë që ishte me mua sot, mirë takofshim në mësimet e ardhshme.